Ajër, qytet, shar, rrug, shtëpi, zyr, lokal, mal, kodër, fush, bregdet. Pak rëndësi ka ku ndodheni apo ku doni të shkoni, kërkoni internet dhe jo llafe, thjesht nuk është më problem. Starsat International ju asil në qast ku ju e doni dhe aty ku do tjerët nuk munde. Cilësi krejtësisht e garantuar në përmjet transmitimit me fiber, wireless ose satelit në partnership me Open Sky. Starsat International. Informoni për detajet e starsat.link.